Administrata duhet të ndahet nga politika, këtë ka bërë me dije kreu i qeverisë Edi Rama gjatë një konference të posaçme për administratën shtetërore. Administrata publike së parit ndahet nga politika. Kjo nuk do të thotë që kush shërben në administratën publike mos ketë bindje politike. Kjo nuk do të thotë po ashtu që politika ta uzurpoj administratën përmes të besuarve të vetë. Askush që shërben në administratën publike nuk duhet jo vetëm të detyrohet që të marrë pjesë në aktivitetet politike të partive që qeverisin, as nuk duhet të ngurrohet të marrë pjesë në aktivitetet politike të atyre që janë në opozitë. Sigurisht, e gjitha kjo jashtë mjedisëve të punës. Duke ju referuar situatës aktuale në cilën ndodhet administrata publike, Rama tha se ndonse nuk kemi mundësinë të konkurrojmë privatin me nivelet e pagave, do të investohet në përmirësimin e imazhit dhe kthimin e besimit të qytetarëve ndaj konkurseve të ndershme. Ne sot nuk kemi mundësi të rrisim rrogat e administratës publike dhe i çojmë aty ku do të mund ta bënim administratën publike konkurruese me sektorin privat. Por ama ne jemi të bindur se çdo ditë dhe çdo vit duhet lehtësojmë kushtet, duke filluar më një herë vitin e ardhshëm, mësuesit, infermierët, njerëzit e rendit dhe të gjithë nëmpunësit që garantojnë punën e përditshme të këtij shteti të paguhen më pak taksa. Dhe të paguhen më pak taksa. Dhe sigurisht që kjo do të sjellë rritje të fuqisë tyre blerëse. Më herët, ministre e arsimit Lindita Nikolaj është përgjigjur akuzave të ngritura për shkarkimet në drejtoritë arsimore, duke shpjeguar se të gjithë ata që janë pushuar, janë kapur në shkelje me ligjin. Tek drejtoritë arsimore rajonale, ku ishte lënë në dorë administrimi dhe menaxhimi të ardhmës fëmijëve tanë, monitorimet gjetën jo vetëm shkelje të rënda ligjore, por edhe munges totale për kushtimi, profesionalizmi, harres meritokracis dhe kudo influencë të frymës nepotike e militanteske partijake. Ishin këto arsyet dhe vetëm këto, që u morë me njëherë masa për shkëputin e kontratës me 59 punonjës të drejtorive arsimore rajonale, duke përfshirë edhe 13 drejtor të drejtorive arsimore. Dërsa Ministria për Inovacionin dhe Administratën Publike, Milena Harito, ka lajmëruar krijimin e një databaze me të dhënat e të gjithë punonjësve të administratës publike, gjë që nuk është praktikuar deri më tani.